Shqiponia, 28 vjeçari në Vrus, Senalia, është vetëdorzuar në policinë e Fierit. Vetëdorzimi i tij është kryer mbrëmë në fshatin Dërmenas pas negociatave që familjarët e tij bën me të. 23 vjeçari u dorzua nga familjarët me makinë civile, ku ai duket i qetë dhe i buzgjeshur. Do të lidhem me kolegun Igli Çelmeta tani për të marrë më shumë detaje. Igli, mirëmëngjes. Gjes, Ola, mbrëmën e djesh me rrasorës 22-20 minuta, autori vrasës e efektivit në Vrus Senalia, 23 vjeçari Afgan Mërnisa, është vetëdorzuar në drejtorinë vendore të policisë të Tirit. Policia e shtetit, forca të rëneja, kishin lokalizuar vendodhe 23 vjeçarit rreth 2 orë, para se të fundit të vetëdorzohej. Pas lokalizimit të vendore të ti në zonën e Dërmenasit, policia e shtetit ka negociuar me familjarët e 23 vjeçarit, me bafarën e ti dhe me bëtarën e ti, dhe cilës ka negociuar më pas me Afgan Mërnisa dhe ka vendosur që këj fundit të vetëdorzohet në drejtorinë vendore të policisë të Tirit. Janë publikuar edhe pamjet e fundit kur 23 vjeçari duke u futur në automjet për të vetëdorzuar në polici, ku shfaqet pa shenjë pendese, madje duke buzëqeshur në automjet në momentin që po dorëzohej nga familjarët në polici për primin e rëndë cilë e kreu të ditë më parë, po ekzekutohej në fshatin Basës të Tirit 28 vjeçari në Vrus Senalia. Në këtë moment një grup hetimor i postuar nga prokuroria e Tirit, nga policia e Tirit dhe nga agjencia e mbikëqyrjes policore janë duke marrë në syet e 23 vjeçarin Afgan Mërnisa për të përcaktuar shkaqet, rrethanat dhe dinamikën e ngjarjes së rëndë ku 23 vjeçari ekzekutoi marrëdhënien dhe arrestimin efektive në Shqiponjave. E qartë, faleminderit Igli. Faleminderit juve.